Një ditë pasi gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dënoi me 2 vite burg kryetarin e zgjedhur të bashkisë Imar Fredi Beleri, vjen reagimi i parë nga ekzekutivi shqiptar. Ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme Igli Hasani, i pyetur se çfarë pritet nga Athina zyrtare pas këtij vendimi, në funksion të ecurisë së procesit të integrimit evropian të Shqipërisë, tha se qeveria shqiptare respekton vendimet e gjykatave. Shqipëria, qeveria e Republikës Shqipërisë do të vazhdojë të respektojë maksimalisht vendimet e gjykatave. Do të vazhdoj të mbështes punën për reformën drejtësi dhe do të vazhdoj të kryej të gjitha detyrat që ne kemi për rrugën drejt ndarësimit ton në Bashkimin Evropian. Çdo gjë tjetër është koment i panevojshëm. Dhjetorin e vitit të kaluar, Greqia vendosi veto në Këshillin Evropian, duke penguar vendimin për thirrjen e konferencës së dytë ndërqeveritare, Bashkimi Evropian-Shqipëri, ku do të hapeshin kapitujt e parë të negociatave. Me këtë vendim të marrë nga gjykata, Greqia duket se do të vijojë të mbajtë pozicionin bllokues, ndaj hedhjes së hapave të tjerë të rëndësishëm të vendit tonë drejt integrimit në Bashkimin Evropian.